Për pos pritjes ambientalistëve dhe shoqërisë civile të një verdikti përfundimtar për Velierën, Gjukata e Durrësit ka shtyrë sërish seancën që do të vendoste për ndërprerjen e punimeve në zonën arkeologjike apo për vazhdimin e tyre siç kërkon bashkia. Gjyqtari i çështjes Petraj Curri kërkoi më shumë kohë që të studiojë më mirë relacionin e Ministrisë së Kulturës lidhur me këtë projekt i cili hap rrugë vazhdimit të punimeve, si dhe dokumentet e organit të akuzës. Pas seancës ambientalisti Sazan Guri tha se ekziston prirja që ekzekutivi të gjunjëzoj gjyqësorin për Velierën. Kjo është një situatë ku qeveria kërkon të gjunjëzoj gjyqësorin, por gjyqësori është duke mbrojtur dinjitetin e institucionit vet. Ndërkohë, na ka bërë shumë përshtypje që prokuroria e çështjes, po e themi hapur, e cila vjen dhe fiton një seancë të parë gjyqësore ose shkallë të parë, dhe sot prokuroria bie një tjetër kërkesë që quhet pushim të çështjes, ku nuk ka asnjë çështje tjetër të re që nuk e prek zonën A. Gjykata e faktit dhe ajo administrative kanë vendosur pezullimin e punimeve në zonën A arkeologjike, në kushtet kur punimet janë bllokuar prej muajsh tetor. Bashkia Durrës i është drejtuar gjykatës së shkallës së parë që të vendos heqjen e vendimit të pezullimit për t'i hapur rrugë vazhdimit të punimeve.